Це ще дітишує. Вони за сіне. Jemi tek pranvera tani, tek muaj më i bukur, dhe nisim të prallë për t'ju thënë se çfarë do ndodhi. Dhe si çdo prallë, nisme në ishte se ç'na ishte. Në një pyll rrëz lumit jetonin kafshë të ndryshme. Gjatë periudhës së dimrit, livalli pothuajse ishte i shkret. Mbi të mbizotronte qetësia. Kafshët e mëdha nuk iknin dhe ata linin të vegjël e tyre, të dilin në strofula, sepse ishte shumë ftohtë dhe binte shi, binte dhe bore her pasere dhe madje edhe breshër. Muajt kaluan, ishte fillim marsi. Lulet e para të pranverës ishin mbushur plot në livan. Ato ishin shumë të vogla, por lloj-lloj ngjyrash kishin, të bardha, të kuqe, të verdha, edhe në gjyll vjoc. Në qiell dalën dyshet po shtoheshin, pemve po ju çelnin sythet. Kaluan ditët, dielli po lëshonte rrezet e saj të gjata dhe të ngrohta. Në pemat e larta, dëgjoheshin cicërimat melodioze të zogjve të ndryshëm. Kafshët nxirrnin kokat nga vrimat e strofullave. Një tufë zogjë u ulën mbi një divan dhe çokitnin barin e sapo mbir. Kafshët e kuptuan që erdhi pranvera. Pylli përveç gjilvërimit mahnitës u gjelëruan edhe kafshët. Diku shikoi ketrushat të vegjël që kërcenin sa në një rëndeg në tjetrën. Ardha e pranverës në pyll ishte vërtet e mrekullueshme, një pikturë e arir. Çakota, ka qeshje ditëshuje. Po në zhej